të dashur qytetarë, bashkë qytetarë të qarku të Gjero Kastrës, mirtita dhe ju përshëndes, së pari, zotë e kretari partis, unë duat falenderoj banorët e qarku të Gjero Kastrës për mbështetjen, ngrotësin, për solidaritetin që kanë treguar në të ditë të fushat të elektorale ndaj programit partë demokratike, ndaj jush, ndaj kandidate për deputet, të partijës demokratike për qarku në Gjerakastrës. Jam i bindur se kjo më do të kurorzohet me fitore në plot të grupit tonë në 25 jeshorë. Ro, fitoria! Zotë i kërëtarë, Unë dua të falenderoj dhe grupin e deputetve të partisë demokratike të qarku të Gjerokastrës, Rolandin, Kostën, Aliajn, Mimozën, Fationin, Kasajn, të gjithë së bashku për pushatën e tyre të shkëllqyër elektorali që kanë ndjekur për afrimin e madhë me njerëzit, për djenjën e lartë të përgjësis dhe qytetarve, duke i siguruar qytetarët e gjirokastrës, të gjithë gjirokastrës të qarkut, se ne do jemi me ta në basë fitore sonë, të njëse pesjeshorit me ju kërë minister Zoti Lursin Basha. Zoti Kryetari Parti Demokratike, unë duat ju falenderoj ju për mesajit e qarta, për atë që ju përbëni, për kurajon, optimizmin që ju për trajtoni të shqiptarët. Duat ju falenderoj, Zoti Kërë Ministrë e Arshëm, për atë që ju të kërkonit të ndërtoni, shtetin e të drejtës, jo shtetin e arbitraritetit, jo shtetin e arogancës, po shtetin i gjorë, ku të gjithë gjithojnë të parabartë para ligjit, pa diskriminime politike, zonale, raziale, komësie dhe tjera me radhë. Ju falenderoj për këtë, Zoti Pasha. Zoti Kretar, ju në fakt, keni filluar të kryeni dhe tyra dhe kryeministrit që këto ditë. Takimi juaj me President Trump ishte pa dyshim hapi pari madh i punës duaj si kërëministrë i Shqipëris për të rivendosur në nivelin më të lartë mardhën e tona me alatin të të madh, shtetet e të Amerikës. Ju falenderojnë për të gjë, ju falenderojnë e gjithë Shqipëria, por ju falenderojnë për qëri sharku i qirokastrës që ka tjenë në Amerikë. Falenderit të gjithëve.